Prokuroria zgjatë edhe me 3 muaj hetimet për vrasjen e Kurambillës, Koçi e shet të nevojshme për të analizuar tabulate telefonike në përmjet të cilave do të konfirmoj praninat të dyshuarit kryesor Viktor Marku dhe të nipit të tij Sebastian Mali në vendin e ngjarjes. Prokuroria e Tiranës firmosi për zgjatjen edhe me 3 muaj të tjerë të afateve të hetimit për vrasjen e Kurambillës në zonën e komunës së Parisit pranverën e këtij viti. Hetuesit argumentuan se ky afat do t'ju duhet për të analizuar tabulate telefonike për të konfirmuar praninë të dyshuarit kryesor Viktor Marku në vendin e ngjarjes, si dhe të nipit të tij Sebastian Mali, i cili akuzohet si bashkëpunëtor në krim. Marku dyshohet se ekzekutoi ishte dënuarin Billa për gjakmarrje, pasi në vitin 2006 ai kishte vrarë vëllain në Britaninë e Madhe. Institucioni i akuzës thotë se Marku është ekzekutor, por se ai nuk ka qenë i vetëm në automjet. Si shofer ka qenë një tjetër person, por ai ende nuk është identifikuar dhe shpresa e fundit për hetuesit janë analizat e tabulateve telefonike. Makina e cila u përdor në krim u gjetë djegur në periferi të Tiranës, por në të nuk u zbuluan gjurmë të vlefshme për identifikimin e ndonjë të dyshuari. Si bashkëpunëtor në ekzekutimin e Billës, mbahet nën arrest edhe nipi Viktor Markut Sebastian Mali dhe Adiola Lakra, e cila dyshohet se u përdor si karrem për të nxjerrë ish të dënuarin në pritje. Kurambilla ishte liruar me kusht vetëm pak muaj përpara se të ekzekutohej. Pas vrasjes së ish të dënuarit, inspektori i lartë i drejtësisë nisi hetimet për gjyqtarin që firmosi vendimin. Së fundmi Artur Metani i ka propozuar Këshillit të Lartë Gjyqësor shkarkimin nga detyrat të gjyqtares së Krujës Enkelejda Hoxha. Në raportin e ILD-s thuhet se magjistratja me dashje direkte liroi një ish të dënuar që përbënte rrezik për komunitetin. Kjo nxiti akte me natyrë hakmarrje që rezultoi me ekzekutimin e shtetasit Kurambilla. Sipas inspektorit, vendimi i marrë nga Enkelejda Hoxha në rastin konkret përbën shkelje shumë të rëndë disiplinore që diskrediton pozitën dhe figurën e gjyqtarit gjatë ushtrimit të detyrës.